Luaj në datën 27 tetor. Po. Dhe prokuroria atje nuk ka asnjë lloj detyrimi, edhe prokuroria jon, që të të njoftoj, sepse nuk ka filluar çështje, pra nuk të ka marrë të pandehur. Në momentin që ti merresh i pandehur, prokuroria të njofton. Ai vërtetimi që keti aty, po. që ka nxjerr Sajmir Tahiri, është dhënë para datës 27 që themu. Po. Pra ky aty është data 23 tetor. Po. Pra, aty është data 23. Po, ajo ka qenë mer pasi dosja dileve ka shkuar në gjykatë. Po, pra praktikisht dhe tjetra ka konsideruar e mbyllur se nëse do hapi procedim, do hapi ku ishte gjatë hetimit. Shikoj, në datën 27 kemi edhe vizitën e prokurorëve ton, prokurorit për krimet e rënda Besim Ajdarmata dhe prokurori tjetër Gent Osmani, të cilët kanë shkuar në prokurinë e Katanes, kanë qëndruar 3 ditë atje, sigurisht ata kanë veprime që i dinë ata, nuk marr përsipër të them se nuk e di çfarë veprime janë bërë, por do të shohë detajet. Sa që nxorët i pak më parë, po? Tek përgjimin, tek ajo... Ma nxirë pak përgjimin para nxorët. Ajo, po? Di çfarë është? Po? Sepse unë e kam lexuar gjithë atë fashikullin, është, po? Një fashikull prej 900... Ma nxirë të vetëm të, po? Prej 900 faqesh. Po? Kjo që del aty, po? Nuk është pjesë e shkëputur nga biseda nga përgjimin. Jo, kjo është komenti tash. Po, pra, po. Po, është komenti. Komenti. A është komenti për kthysit. I komenti i prokurorit. I përkthysit. I përkthysit italian. I përkthysit, që ka përkthyer për Shqip në italisht. Është një shqiptar aty. Po, pra, po, për llogaritë të prokurorisë. Po, pra, sigurisht fashikulli i prokurorisë italiane, po. Ky është Ky është shënim i përkthyesit apo shënim i prokurorit? Përkthyesi që përkthehen nga shqip në italisht, se ata kanë folur. Po, sepse përgjime. Fakt, zyrtarisht, në fakt sot më than që dhe përgjimet audio